Këtojnë pamjet e qytetit të Lezhës pra ditën e së dielës. Që prej orës 13 të së shtunës, qyteti është i bushatisur dhe kudo mbizotëron qytësia. Lezhanët po zbatojnë me rigorizitet rregullat e vendosura për të izoluar, sipas parandaluese për mos përhapjen e koronavirusit. Në rrugët e qytetit shikohen vetëm forcat e policisë, ushtrisë dhe punonjësit e mediave, edhe bizneset janë të gjitha të mbyllura, duke zbatuar në këtë mënyrë udhëzimet e qeverisë. Ndërkohë policia dhe ushtria gjatë gjithë kohës vijojnë të jenë në terren. Krah stacionimit në kryqëzimet kryesore, ata patrullojnë dhe në rrugët e lagjet e qytetit për të parë zbatueshmërinë rregullave të vendosura, ku nuk kanë munguar as masat ndëshkimore për ata persona që nuk janë bindur urdhërit. Deri më tani, qarku i Lezhës është i paprekur nga koronavirusi, pasi të gjithë personat e dyshuar kanë rezultuar negativ.